Je suis pas qu'un ch'tir. C'est ça qui voulait l'an. Voulait l'an, je suis dans le parc, pour te tigo. Dhe në moshë, jo shumë të syrë, po një moshë mesatare, ashtë i buri ranë për familje e tina, për artin dhe kulturën, e jo vetëm të nacismave, por të gjithë tregave, edhe gjithë ku janë shqiptarët, gjithë ku janë shqiptarët, e me krenari, e me krenësi ka një gjohë kanë të tina, pa dashti për menën, si që për menën i kuri dhe i për parë. Zotë i përcoftë, Këtë qofë mirë, të atjetë krishtë i pasë parinësë.